është një fshat me histori të begat, por edhe një ndër më të vjetrit në komunën e Ferizaj. Banorët e këtij fshati thuhet se janë të civilizuar, madje vajzat këtu janë ndër të parat që kanë mbaruar shkollën e Kosovë. Pas luftës dytë botënore, do më thonë, Ferizaj është një prej qyteteve më të reja që ekziston. Ferizajlit, shumica e tyne kanë qenë të punësuar në punë të quaj atëherë të shtetit, ose edhe kanë qenë të shkollum. Unë më mendon një fakt që, për shembull, dy motrat e mia, në vitin 1962, mesin e të parave femna shqiptare, që kanë shku në shkollat mesme, atëherë dhe kena pos problem familjar, për shkak se i kena qu vojzat edhe i kena prish fejen. Një nga banorët e këtij fshati tregon për lidhjen që ka me vendin e tij dhe kuptimin e emrit të fshatit Sojev. Për sa i përket emrit Sojev, rrjedh nga gjuha turke që do të thotë Soj viz ev. Soj, do më thonë, nëse përbona për këthimin bukfal, është loj, tip. Mi por, kjo është në aspektin, do më thonë, pozitiv, që e përdurë në gjuhën popullore, është soj, do më thonë, e shpi e ndershme. Dërso ev, tërqesht i thujnë shtëpijës. Kur ta përfëshim këto babë bashkë kështu, do më thonë, delë që janë një shtëpi e sojt ose shtëpi e ndershme. A janë shtëpit e ndershme me të vërtet? Me siguri se po. Këto nuk me tham vetë që unë jam banori i këtij fshati, po sinqerisht ju tham që janë të ndershëm, janë të sjellshëm, janë të civilizuar, janë të shkolluar, domethënë të gjitha përparësitë i kanë. Edhe zakonisht njerëz të mirën me punë në përshë, të inkuadruar për punë të shtetit edhe me biznese private. Historinë e fshatit na tregoi edhe kryetari i fshatit Sulejman Syla. Madje ai thotë se numri i banorëve dhe i investimeve këtu po rritet. Por overësisht janë diku 1500 banorë, 1500 banorë, janë 350 edhe më shumë shtëpia, meqense shtëpia ka edhe tash shumica e tyre janë edhe në Gjermani, Austri, Amerikë dhe gjithka kanë migruar. Fshati Sojev njihet edhe si Sojeva e Kuqe, emërtim ky që ka një histori mjaft interesante. Për sa i përket emrit Sojeva Kuqe, është përdorur edhe me disa batuta që Sojeva Kuqe në kohën e socializmit, domethënë në kohën e komunizmit, kanë bërë njerëz shumë edhe ajgare që Sojeva janë komunista. Është e vërtet që Sojeva, një pjesë e madhe e njerëzve të Sojevës kanë qenë aktiv, domethënë për qashtën kombëtare, jo për qashtën e lidhjes komuniste të Jugosllavisë, por për zhvillimin e qashtës kombëtare shqiptare. Tu zakonisht kjo u thirr edhe para asoj kohë u thirr si Sojeva e Kuqe. Por kjo aja që ka është ma reale, që i kam vetë emri fshatit si Sojeva e Kuqe, është për shkak të dhejot të Kuqe. Dhe nuk ka lidhje me ato që kanë qenë komunista apo s'kanë qenë komunista, farë nuk ka të baj aja me ato. Për me thonë që është i vetmi, s'muj me thonë, mirë po që është në tërsi, dhejo i Kuqe, është e vërtetë. Ata theksojnë që në fshatrat fshinj është dheu i zi, dhe kjo e ka bërë të dalohet në gjithë komunën e Ferizajt. Nëse për shembull e kalon kufirin e fshatit Sojeva dhe dalmi në fshatin, do më thonë, fshinj Meresala, është dheu i zi. Po edhe si ta kalon fshatin tjetër, e Bibajt për shembull, fshati i vjetër, edhe aty është dheu i zi.
Banorët konsiderojnë që fati më i madh i tyre është kur në qeshor të vitit 1999, ushtria amerikane u vendos në kodër të fshatit. Kjo gjë përveç që i befasoi, po ashtu ka qenë dëmtues edhe në aspektin ekonomik dhe përfitimeve të të ardhurave familjare.